Përshëndetje, përshëndetje miqtë Prizmës. Sot jam i detyruar të flas për maman, për nënën e Turit. Në fakt, i kemi rënë qafë Turit kot fare. Turi shkret nuk ka asnjë lloj faje. Mi po sot u kujtua të shpaloset, të flas, të shkruaj nënën e Turit. Dhe sigurisht duke qenë se në përgjithësi e sulmuar Turi kaj shumë mendova që mas i kemi ranë qaf jo vetëm Turit po dhe nënës. Në fakt sot kishte një shkrim ajo që ka shpikur, ka lindur Turi dhe tashmë u bindëm plotësisht që nëna e Turit është edhe fatkeqësia e Turit vetë. Është një fatkeqësi e jashtëzakonshme e cila po na ndjek dhe do ta ndjekin për shumë kohë me radhë. Për shumë kohë me radhë sepse është formuar një kast e jashtëzakonshme e cila ka marrë përsipër të degradojë jo vetëm sistemin arsimor, jo atë që ne i themi, në fakt i themi edukim. Sistemi arsimor në fakt ka mbetur nga e kaluara. Ne duhet të themi sistemin e edukimit. Shkolla sistem edukimi. Dhe me përshartjet me këtë e them pa me e them me shumë vështirësi, po duhet me thënë me menopauzën trunore, andropauzën trunore që kanë një pjesë e madhe e asaj rilindje që ka marrë përsipër të shkatërrojë në qelizë, në themel, sistemin edukimit dhe sistemin arsimor, ne ta kemi pisk punën. Ashtu sikundër me altë tekstat, me marrëzirat e tjera, kishin marrë përsipër, ose shkollat private dhe universitetet private kishin marrë përsipër ato përpara tyre që të shkatronin sistemin edukimit, ta vendosnin me bazat e një marrëzie kolektive që ka në themel absolutisht jo mësimin e jo edukimin, por pagesën e parave. Këta kanë marrë përsipër shkatërimin në qelizë në mënyrë progresive dhe po themi permanente, të vazhdueshme sistemin edukimit. Shkatërimin nga ana morale, nga ana edukative dhe njëkohësisht degradimin përsa i përket asaj që këta e quajnë moderne, por që në fakt është kreativiteti i të shmendurve, pa garë, pa marë për sipër, që të konkurojnë me tjeret për të kuptuar se sa të smur janë, sa në vëshërsi të jasë zakonçme, mendore dhe psikologjike janë. Shkruaj, Turi që nga për marshala, qëfar menopauz rilindiste, kishte nënën. Turi me sa duket ka vuetur gjithë jetën, sa skush nuk e paska. As paska dënjuar është tashaj nga nëna, me fjalë pista, si e kanë zakon të keqë shqiptarët, tashaj. Më në fund, mami Turit mori dhe vëmendjen që nuk e kishte pasur gjithë jetën. Në fakt, kështu është. Marë lexoi një hartim të saj, tipik hartim rilindje, akoma shumë më keqë se sa marrëzira që shkruan ministri arsimit. Dhe e përgjigje, nuk e di se kuj, këte në partitizëm të gjitha, kjo e te kalon këtë mas. Ministria e re Besa, kujtojnë se ne do të na vendosi, dhe më thënë ata që e kritikojnë, do t'i vendosin për para qështjes kombëtare, si kur nuk pranohet si Kosovar, si kur e kritikojnë që nuk ditë flasin mirë gjuhën, në fakt ajo nuk flet gjuhën standarde që flitet edhe në Kosovë, nuk flet gjuhën e Recep Qoses, nuk flet gjuhën e Ibrahim Rugovës, nuk e flet dot, sepse nuk është edukuar, sepse e pa edukuar, ose e edukuar keq, dhe të shido që tërci mërë, si ku t'ju, të thot që shikoj, ju nuk më doni se jam Kosovare. Në fakt, ka krejtësisht gabim, sepse ne do të kishim dashur, ne edhe shumë si punë e ime, që të kishim me të vërtet, një Kosovare shqiptare fantastike, si kundër i ka Kosova, si kundër i ka Prishtina, si kundër i ka e qithë Dardania, që jo vetëm që flasin gjuhën standarde shumë mirë,
por dhe kanë instrumentat e tyre personal dhe njëkohësisht filozofik për të drejtuar një ministri arsimi ose edukimi në Shqipëri. Por nuk është rasti në fjalë, nuk është rasti për Besa Shahinin. Por mamaja e Turit pastaj me ato krahasimet, me ato përsjatjet e saj me një rrumpallizëm tipik hartimor që ngatrohesh me Rozafën, me historinë e saj, në mënyrë idiote duke mos e ditur fare, duke bërë legjendën herë të vërtetë, herë legjendë, dhe duke i dhënë rëndësi historisë Rozafës kur nuk e njeh fare, nuk e di, po s'di asgjë fare, asgjë. Është krejtësisht out dhe mundohet t'japi edhe madhështinë krahasimit të saj me legjendën që do ta bëjë edhe legjendë dhe të vërtetë. Pastaj me urimit për me vdekje, kokat prera, me një hartim prej një idiote tamam në vështirësi psikologjike, o të moshës, o nuk e di se, ose zdi se kujt mund tjetë, me një vështirësi të jasë zakonshme, prallore, me një egocentrizm, ka që idiot sa nga njëherë habitem edhe si ka mundësi që në ka që pak reshtat të shkruaj ka shumë marzira. Nuk duhet merem sepse kushdo që e lexon një marrëzi të tillë, një budallëk të tillë, një fantazi të tillë për piano dhe orkestër, e kupton shumë mirë se çfarë ka dash të thotë. Nuk e di se çfarë shkruan, nuk e di se çfarë e urreva natyrë e dijeve që orientojnë qenë njerëzore për të qenë ripërtypse të gjellës që afrojnë të gatshme autoritetet superiore, ato që vjellin dhe vjellin. Ku diun, apologjia e Sokratit, fillon me apologjinë e Sokratit, nga tronë kotë e fut shkretin, filozof, në mënyra, me sheku i mrapa e fut në mënyra, ku diun, tangenciale, e fut në kurullat e sotme, ose në autostratat e sotme që s'kan lidhje fare. Guxova të thyja rregullat e ngulitura për t'i dhënë një kuptim të ri pushtetit dijes, kjo, merë për sipër, e vetme, pa konkurrent, të thyë rregullat në thojza e ngulitura për t'i dhënë një kuptim të ri pushtetit dijes. Kjo merë për sipër të ketë pushtetin e dijes. Kjo, mami e Turit, fantastike. Është fantastike, narcisizëm kështu. E shë vetë pasyri duket sekretarit saj, sigurisht komandantit madh të legjionit Spiropalit, e di vetë njeriu më të zgjuar edhe kjo. Sigurisht ajo njësoj ngjarje. E urreva natyrën e dijeve që orientojnë qenien atë që thash, njerëzore për të qenë ripërtypse. E urreva dhe urrej sepse ata që servirin këtë pjatë dijesh besojnë se janë zoti mi këtë tokë. Kjo që flet kështu, që është e njëjta, më gati autodenoncon veten, ose më të zotët se unë, ose se disa si unë, ose se shumë si unë, i vjen përballë turma, përballë turmës. Fantastike. Fantastike. Të më nxitin marramendës, gabova vetëm një pikë, nuk kisha parashikuar lukuninë e panumërt. Lukunia është tufa e uqirëve. Çajin mamin e Turit. Që pristen ethe për të më përpirë. Gjithë bota ka me të. Është me sistemin egocentrik. Në humnerën që me nxitim marramendës përgatiti për mua, më donte të masakruar. Më donte të ekzekutuar. Më donte të vdeku. A imaginoni që qëfar menopauze ka kjo femër, kjo grua. A imaginoni që qap është me tipin që thua një marzi bëj budalikun më të malë, se të shi do të keshë edhe famën më të malë. Tipike e rilindjes, tipike e një mizerabiliteti kreativ të një sete satanike si punë e tyre. Sokrati i lënduar lëngon, kjo është me pratinë e Sokratit. Sa gjë e çuditshme o qytetar të Athinës. A, çfarë kryeve, çfarë Athini dhe. Kurse unë Turi, po ka që të razuar e lënduar kërtas, me po të një të mbrit në kohët e reja. Që po ndollë, përse kjo kryzim, kujt i shërbeu, cilët janë gjelatët. Gjelatët. Kjo me rogën, kjo s'ka konkurent, të se kontrolon kërkush. Kjo është jashtë çdo lloj sistemit, ka vetëm menin e vetë. Janë gjelatët. Fantastike. Nuk e di cili e flaku i pari dorashkën në dy luftimin me mamin e Turit. Breshërinë e plumbave, që thot, automatikun,
për të dedhur breshërinë e plumave, miden progresive, kjo ka monopolin, e jep komandanti, si pune, e kësa i ka plot, si me thana, i ka aty, konkubina, rrëdhe për qarë, konkubina politike. Breshërinë e plumave, miden progresive, se këta kanë monopolin e ideve progresive. Cili ngriti sopatën e ndryshkur, se kanë pastru, me në sopatën e ndryshkur, se po tishe sopat që prit të koka vazhdimisht, ajo nuk do ishte e ndryshkur, po jo është e ndryshkur, dhe të kokën e kësaj, shumë rëndësishme, fantastike, figura letrare, tia zakonshme, për kësaj të shi presim ne pytjet, dhe ato nxënësit aty presim përgjigje, jenë quar nxënësit jo, thot, i ka quar filani e filani, e kësa bëjnë këshu, i këthejnë punën parti, me i herë, se ta satenike, këtë punë, bërë, në mblidhe gjithë natën, bërë, këshu, nuk e di ave në kapuqa në kryu, dhe si këpun klus klani, këshu funksionon, në mendën e tyre. Asaj krijese delikate, që prej vite shpriste të ngrije në këmë, krijese delikate këmë, si mutat e saj në botë për kohës, kishin filluar drejt peshimin në lëvizje, edhe marzirët e botës, për shamu, dhe bota është në marzirës i për, por këta janë edhe prezentusit edhe përfajsusit e saj. Vetëm se nuk më shitet nga mendja portreti ati njeriu që më mësoj si ta lexoja legjendën, e kam mësuar si ta lexoj legjendën e kështjellës së Rozafës në një vështrim të ri. Pup, një vështrim këtu, një vështrim këtu, një vështrim këtu, si ta lexosh tash. Ikja nga kompleksi i Rozafës, kompleksi i Rozafës. Që s'është e jona, s'është stave, po kaq di kjo se kështu e kam mësuar ai. Si të mahnitesha nga fuqia e saj legjende, teksa e ndeshja për brenda një perceptimi të pahasur më parë, besoj ju kujtohet edhe juve, të gjithëve. Po tani, çfarë do të mendoj për krijuesin? Kush është ai? Njëri nga vëllezërit, njëri nga pushtetet? Fillon të shihet fut legjendën e Rozafës në marrëzitë e saj të turit dhe të shoqërisë tonë facebookiste. Njëri nga Wagnerët që u zbe poshtë shkëlqimit të Faustit, martimet e saj, fantastike. Çfarë mendoj për krijuesin? E gjetët profesor viktimin e pambrojtur, Rozafën e Brisht. Rozafën e Brisht, ja. Për të flijuar në murët e kështjellës. Do ta morosni. Çfarë ju them për specialistët 2009 se ca për vitin e tij që beson të kohën, të tregon në marrëdhënia që kanë bërë ato para saj. Njësoj është edhe kjo, po nëse. Si maturosh mike ime, drejtohet, flet, i komunikon me ata që e kanë kundërshtuar më tepër. I kam qenë dëshmitar i bëmëve të tua, të lasheve, skariko, ku t'ju në që të poqeve të tua prej balte. Ky tempull i ka akoma të fresa gjurme dhe pastaj sa, shht, hesht, turi, mos bjerë në atë batak, mos i konkretizo gjërat. Ajo ka gjë, dhe ta kuptoj vetë. Fantastike. Si me ndoni zojnë, se nuk janë treguës do me thënës për atë qka përfajsoni, prodhime tuja, fillon komunikimin, me disë, një, dy tarikateve, PSPD, Rilindje, PSPD, janë si dhe vërdal. Cili shkrimtar u pa ditë për imoralitet pas botimit veprës ti, Trebeshina, Hëgoj, Floberi, Camaj, putët të shirë, se kjo dhe kryojnë, nuk do mjaftojnë me kaqë, dhe filloj marzirat e tjera, të fusin kokën e nxënësve, qudira dhe idiotizma që nuk kanë nevojë fare të trajtohen, kushu cili shkrimtar u pa ditë për imoralitet pas botimit veprës ti, është gjë e rëndësishme shumë kjo. Me këtë punë merre gjithë natën, gjithë ditën. Janë me pjesët e testosteronit, mashkuj dhe femra janë të ngritur në marrëzinë e tyre pa kufi, janë të papërsëritshëm. Sa ma pështjellojnë stomakun, a nuk vlen më shumë nxënësit të nështrohet pyetjeve që ndihmojnë atë zhvillojë arsyetimin, logjikën, analizën e sintezën, si sa të riprodhojnë njëri në mënyrë mekanike. Kjo do t'i bëjnë nxënësit të shiqi të mendojnë si puna saj. Që mësa kënë mendin fare ke edukimit, a kënë mendin të marzira që zakonisht ta prodhojnë. E nuk di që vrasin veten, jehona heroizmave. Ku diun, vetëm të marrësh këto tipat e fjalëve që thotë, nuk, edhe është e gjatë, është turi, pusho, u mbollën gjuhët e urrëties, u hodhën lëndët e nëmuese në trut e njerëzve përmes megafonave që kënduan këngën tuaj. O, Sokrat, Sokrat, krede juaj, po jo imja.
Ata po, ata mund të më gjykojnë, e mirë presë oponencën e tyre, nuk e di, kam komunitetin e ndëruar të cilit për pas 20 vite, pa ngjyra politikas apo interesas meskine. Kjo s'ka ngjyra politike, kjo është pa ngjyrë. Ta nuk kanë me vërtet, i ka dalë boja. Bote e egrë, thotë në fund, turi hesht. Po si mund të hesht, pas një fortune që buroj nga hiqi, turbulloj atmosferën jo pak ngarkuar me gjithë faraloj toksinash, u vun shërbim të hiqit dhe u kërmis një hiq. Mos u ngatro me fidanët, tani po, tani do të hesht se i tha, më në fund do të marë fryme në qetë se u shlirovat vërtetën. E bërë një nderë. Na të regoj që turi ishi pa fajshën. Por mami turit, miq të prizmës, mami turit është një rrezik i madh, ashtu si kundër shumë nga ato që janë si mami turit për shoqërinë tonë. Janë një rrezik permanent, një rrezik degradi, moral, etik, njerëzor, edukativ. Dhe kjo do të vazhdoj t'i bëj keq në fatkesin tonë të madhe dhe të përgjithshme, brezit të ri. Jashtë zakonisht keq.